gjatë pauzave të cikleve, qoftë kemioterapisë intravenoze, qoftë kemioterapive tabletore, kur i kanë ciklet me një javë pauzë, dy javë, a guxojnë të bëjnë këto intervenime, për shembull të dhëmbëve, ose a guxojnë shku deti? Njënën për këtyne. Jo, ne dhash përgjigjen në fakt, domethënë gjatë pauzave të cikleve. Për atë bëhet konsulta me stomatologun për me intervenu, okay. Për me intervenu në shëndetin oral, nëse ka nevoj me përmisu diçka, me regulu diçka, që para se ne të filloj me tretman. Për shkak se protokollet e trajtimit të onkologjik janë... Po, nëse kanë fillu, i kanë shfaqë problemet masanej, se ka bo këtë vizitën para prake... Kjo është rrethon tjetër pas të nashfaqet, okay. Dhe mund të ketë akutizime, mund të ketë urgjenca, po, ne por... Nuk rekomandohet. Nuk është aqe letë, përshkak se mund të shfaqen gjak derdhje të cilat nuk menaxhohen si duhet, mund të ketë probleme aty përshkak të ndryshimeve nekrotike, të kockës, të nofullës, të vetëdëmbët, e tjera, e tjera, sa ta bëhen më fragjile dhe për atë duhet konsulta me stomatologun para se të filloj me tretman me neve.